Galatasaray ka njoftuar një tjetër transferim të rëndësishëm. Nga Norwich kanë mbërritur Milot Rashica, i cili është një huazim nga klubi anglez. Lojtari nga Kosova do të përfitojë 1.5 milion euro në sezon për një vit në Galatasaray. Është arritur marrëveshja me futbollistin Milot Rashica dhe klubi Norwich City për transferimin të përkohshëm të lojtarit. Prandaj, një tarif neto për 1 milion e gjysë euro do t'i paguhet lojtarit për sezonin 2022-2023, thuhet në njoftimin e klubit.